Spari është vërtet ajo që tha drejtuese seancës, grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka drejtuar një kërkesë bazuar në rregulloren e kuvendit për përfshirjen gjatë kësaj seance në një moment kur grupet parlamentare të marrin masat për prezencën e gjithë deputetëve në sallë dhe kërkoja kjo të zhvillohet në seriozitetin më të madh për të mbajtur një minut heshtje në nder të një zonje të fort, të hekurt, ish sekretarës shtetit zonjës Madeleine Albright, të cilën ne gjithë shqiptarët do ta kujtojmë si sekretarja e shtetit e luftës në Kosovë, por të mos harrojmë që të gjitha partit tona kanë pasur mundësin të atakojnë edhe si presidente e bordit të drejtorve të Institutit Demokratik Amerikan. Kjo është dhe falënderit që e përfshit edhe si propozim të edhe të zonjës Tabaku, edhe të zotit Spau, në mënyrë që në orën 12 ky minutë heshtje në nder të zonjës Albright të zhvillohet. Së dyti, zoti Spau, unë e kuptoj që e keni gjithë nga pak sali nga brenda dhe duke pasur saliun brenda merr kot. Tani që të sqaroni. Kjo çështje është diskutuar edhe në konferencë kryetare. Dhe të lutem shumë. Keni gjithë ta mbaroj me zotëri. Keni gjithë eksperiencën e duhur parlamentare. Sot seanca plenare përbëhet nga dy pjesë. Që do thoja më shumë nga dy seanca plenare. Janë dy çështje të cilat natyrshëm janë gjithmonë pike e parë e rendit ditës. Zoti Spau, ju lutem do ta lexojmë dhe rregulloren se çfarë thot rregulloria. Ju lutem të lejoni zotin Balla të përfundoj fjalën e tij, juve ju dëgjuam. Ty të ka hyr Saliu brenda, të ka hyr, po edhe po të del deri tani djo. Tani të lutem tani. Po mbaje pra Saliu, mbaje poshtë, mos e ngrit deri këtu. Ule çik më poshtë. Tani ta ta sqaroj zotri. Mocionet me debat janë një seancë e posaçme. Në opozita në konferencë kryetarëve kërkoi që të kishte një seancë të posaçme. Dhe natyrshëm o zonj ti balla ju lutem vijoni zoti që ju lutem mos folni zoti spa ju lutem mos folni nga vendi ju lutem por ju lutem a ka mundësi ta lejoni zoti balla ta përfundoj kohën e tij të foljes për agent vazhdo mbaje Saliu tani për agent të kuvendit të Shqipërisë ula që seanca ditës së njëjtë do të jetë një seancë që do zhvillohet në dy pjesë. Pjesa e parë që ka vetëm një çështje të rendit ditës, është çështja e emocionit me debat kërkuar nga një grup i opozitës, grupi parlamentar i Partisë Demokratike këtë rast, dhe natyrshëm seanca e dytë e potjetës ditë do fillojmë si pikë e parë rendit ditës me çështjen që kërkon. Tani ku është problemi se nuk të marrë vesh. Pra, këtu konferenca kryetarëve ka vendosur që në orën 10 fillon një seancë e Kuvendit të Shqipërisë që ka për pikë të parë dhe të vetme këtë çështje, pastaj vazhdon me pikë të parë në fazën dhe ky është i vendim dhe ky është një traditë parlamentare që është zhvilluar. Megjithatë, ju keni bërë një kërkesë. Ju keni depozituar një kërkesë për ndryshim të rendit ditës. Dhe duhet që të siguroni në këtë sallë, 2/3 e sallës, prezent në sallë, që ta bëni këtë gjë. Zonja kryetare e drejtuese e seancës, ju ftoj ta hidhni në votim kërkesën edhe të vazhdojmë dhe procedojmë me çështjet e rendit ditës. Faleminderit. Faleminderit zoti Balla, zoti Alibia e ka fjalën.